Po, jam trajner personal I dy vlezërve, do më thënë që janë. Jam pjesë e familjes mbretërore, që janë kushëri e gjithë. Ndjeja duke ditur që persona që ti stërvit janë shumë të dashur, të afërt, dhe më e bukura janë persona të thjesht, shumë të thjesht. Kjo të bën që ta duash punën, të vlerësosh, e të jesh I kënaqur për atë çka je sot. Më kontaktuan ata, domethënë çdo gjë erdhi nëpërmjet punës që kam bërë, edhe si të gjithë klientëve që jap mundësinë një seancë që është trajnim, domethënë që është provë, ndërkohë që unë shikoj gjendjen e fitnessit që ato janë, edhe ato shikojnë mënyrën se si unë stërvit. Bëm stërvitjen provë, ram dakord dhe I pëlqeu dhe sot e kësaj dite akoma I stërvit dhe kemi ato qëllimet dhe targetet për të arritur lidhje me fitnessin.